Redon Berani reagon pas largimit e Eglit nga Big Brother VIP Albania. Një nga momentet më të bujshme të Big Brother VIP ka ndodhur kur Egli Tako vendosi të largohet nga shtëpia për shkak të gjendjes së saj shëndetësore dhe psikologjike. Ky largim ka shkaktuar shumë reagime nga banorët e tjerë, ndërta edhe nga Redon Berani, i cili ka shprehur keqardhje për vendimin e saj, por gjithashtu ka theksuar shqetësimin e tij për situatën psikologjike të Eglit. Po ndjej keqardhje që ka dalë, por më shumë më vjen keq për gjendjen e saj psiqike që ka arritur deri në këtë pikë. Shpresoj të jetë mirë, u shokova kur e mora vesh. Shpresoj që të jetë mirë, por nuk mu duke besueshme. Nuk e kam ditur sa është pjesë e lojës dhe sa është duke degraduar deri në atë pikë që mund të dalë nga loja, tha Redoni, i cili ishte ftuar në një studio televizive. Ai ka shtuar se besonte se Egli mund të ishte mirë, por nuk ka mundur të shmang shqetësimin për gjendjen e saj, duke theksuar: nuk ka rëndësi çmimi dhe loja, por që ajo të ketë kujdes për veten dhe si trajtohet si tem. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.